Shumë shpejt ky libër gjigant do të ndërrojë vend. Ky do të dërgohet në Bruksel ku edhe do të prezantohet me 20 shkurt. Autori i librit, Terrori i Serbisë Pushtuese mbi Shqiptarët 1844-1999, tha se këtë prezantim jo fort të zakonshëm po e bën në prag të 10 vjetorit të pavarësisë së Kosovës. Ky libër që e kem pranë është i përmasa po është në dy dimensioneve gigante, 2 metra është i gjatë, 1 metër gjysmë është i gjerë dhe në shenjë simbolike do të jetë para selisë Parlamentit Evropian bashkë me manifestuesit paqësor shqiptar. E përveç këtij, secili deputet të Parlamentit Evropian do t'i dhurohet edhe nga një libër me përmasat më të vogla. Po ju shpërndahet 751 deputetëve të Parlamentit Evropian, 28 anëtarëve të Komisionit Evropian dhe bashkangjitur librit do t'ju shpërndahet edhe nga një DVD me filmin dokumentar Dëshmi të heshtura. Plana thot se në këtë mënyrë do të prezantohet qartë historia e Kosovës, kjo pasi sipas tij deri tani është lënë anash. E për këtë liber, autorit i udeshën 20 vjetë pun, por përveç bashkëadhëtarve, autorit thotë se nuk gjeti mbështetje nga institucionet. Po të kishte përkraje institucionale, ky liber tashmë do të fiton të çmimi Nobel për paqe. Libri Terrori i Serbisë Pushtuese mbi Shqiptarët 1844-1999 është përkthyer në 8 gjuhë të botës e përmban edhe 1000 fotografi faktike të periudhës së luftës.